Kryeministri sa po fliste për suksesin e madh në politikat e punësimit, por pa u zgjatur në gjithë të dhënat dhe arsyet e rritjes së papunësimit, vetëm një shifër e vetin statit e hedh poshtë gjithë propagandën edhe të sotme të kryeministrit, ku është e qartë që nëse në vitin 2005 punësuarit ishin 932.100 vetë si pas i statit, në vitin e 2011 janë 928.050 vetë. Pra vetë i stati pohon me shifra se nga 2005 në 2011 ka rritjet papunësis dhe jo rritjet të punësimit. Ndërkohë që ne jemi në një moment kur çështja e imunitetit është kthyer në pikën kryesore të debatit ditës. Qëndrimi ynë është publik prej shumë kohësh. Imuniteti i deputetëve dhe i zyrtarëve të lartë duhet hequr apo kufizuar sipas një zgjidhje të qartë kushtetuese dhe ligjore. Dhe unë duhet ta them dhe duhet ta themi të gjithë bashku shumë qartë. Asun, si kryetari i Partisë Socialiste, nuk kam imunitet dhe as edhe një nga deputetët e Partisë Socialiste nuk është fshehur kur pas imunitetit, kur është kërkuar heqja e imunitetit vetë. Rasti më i freskët është dorëheqja imediate nga imuniteti publikisht e deputetëve Besnik Baraj, Tom Doshi dhe Tavlan Balla, kur prokuroria kërkoi vënien e tyre në dispozicion për hetimin e 21 janarit. Dhe me një herë më pas, i gjithë grupi ynë parlamentar votoi unanimisht pro. Pra për ne nuk ka dilemë nëse duhet hequr ose kufizuar apo jo imuniteti. Pa diskutim, po. Kështu që propaganda e kryeministrit kundër opozitës, sikur jemi ne penges për heqjen e imunitetit, vjen keq ta them, por është realisht e pështirë. Është e qartë se Saliu kërkon një alibi për të fajsuar opozitën për dështimin e paralajmëruar të provimit vjeshtës lidhur me statusin e kandidatit. Është kapur pas sa historie si i mbyturi pas fies barit dhe flet për imunitetin dhe për një gjoja këshill miliarderësh në Partinë Socialiste që e dashkan imunitetin për të mbrojtur nga ligji. Në të vërtet në Shqipëri ka vetëm një këshill miliarderësh dhe ky është këshilli i ministrave me në krye Sali Berisha. Ky është këshilli i miliarderëve në qeveri që ka kapur drejtsin e cila u jep pafajsi pas pafajsive ministrave edhe kur faji i tyre bën mu në sytë e tërë dynjas. Ky është këshilli i miliarderëve në qeveri që ka kapur ekonominë dhe sfundni ka vendosur të organizojë edhe një bigjoz kombëtar për të marrë shqiptarve edhe qindakën e fundit duke i tërhequr në një lojë nën logon e lotarisë kombëtare për t'i çuar përfitimet jo mbrapsht tek shqiptarët, por në xhepat e miliarderëve të këtij këshilli. Ky është këshilli i miliarderëve në qeveri që ka kapur tregjet duke ndërtuar monopole, të cilat i derdhin fitimet e tyre marrëmendse mbi tavolinën e kryeministrit dhe të ministrave. Ky është këshilli i miliarderëve në qeveri që ka kapur shtetin, për e sa pushtetit dhe ka korruptuar deri në palc, arsimin, shëndetësinë, ushtrinë, policinë, administratën. Vetëm para një ore, një antar i këtij këshilli, ministri për mbrojtje, Arben Imami, refuzoi kontrollin parlamentar në ministrinë që është kthyer në fole parash dhe punë është pista. Çfarë synon të sheh Arben Imami duke penguar deputetët e opozitës të ushtrojnë detyrën e tyre kushtetuese? Ne e di mirë se çfarë fsheh, sepse kemi të gjitha informacionet e besueshme për të besuar
se në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë aktualisht sundon një korrupsion që është bërë shqetësues edhe për vet aleatët e Shqipërisë në NATO. Ashtu si kundër kemi informacionet besueshme nga brënda Ministrisë Mbrojtjes, se trafiku i sapo zbuluar e armëve është vetëm maja e icebergut të një mbretërie të palishme që shtrihet deri në përdorimin e mjeteve të ushtrisë për përgjime me natyrë mirëfilli politike. Pra imuniteti aktualisht se mbron dot opozitën as nga përgjimi i palishëm i përfaqësuesve të saj, për cilin unë i siguroj të gjithë përgjushit e zëllshëm ilegal, se do të përgjigjen për shkeljet rënd të ligjit, pasi në zgjedhjet e ardhshme të kemi dhënë lamtumirën këshillit të miliarderve në qeveri. Por kjo është temë tjetër. Për temën e imunitetit, unë do ta bëj shumë të qartë se kjo kërkon një ndryrje në kushtetut. Dhe se Partia Socialiste nuk do të ndryhë më asnjëherë në kushtetutën e Republikës me nxitimin e 4 vjetëve më parë. Aq më tepër sot, në kushtet kur jemi përpara faktit kryer të kthimit të shtetit në një mishërim të pushtetit një partiak, dhe kur një president i zgjedhur një anshmërisht pritet të përzgjedh një prokuror dhe një drejtor shërbimi që s'kemi ende asnjë arsye të besojmë se do të përzgjidhen për të shërbyer shtetit dhe jo pushtetit një partiak. Nga ana tjetër, sot jemi në kushtet kur arbitrarisht spikeri e kuvendit mban peng në sirtar prej kohësh propozimet e presidentit në detyrë të Republikës për vendet vakante në gjykatën kushtetuese dhe në gjykatën e lartë. I mban peng sepse pret që presidenti i zgjedhur të hyjë në zyrë dhe t'i bëjë propozime që i shkojnë për 7 këshillit të miliarderëve në qeveri për t'i emëruar pastaj me shumicën e thjeshtë parlamentit, duke asgjësuar përfundimisht çdo lloj fryme autonomie se pavarësia ka marrë fund me kohë në këto dy gjykata që janë bërë gjykatat e pafajësimit të pushtetit për të gjitha krimet e rënda të zbuluara në dritën e diellit në sytë të gjithë shqiptarëve dhe të amnistuara përmes këtyre trupave të kthyera në trupat të pushtetit një partiak. Kushtet e sotme pra imponojnë për këtë ndërhyrje në kushtetut një proces të hapur, transparent, gjithë përfshirës, që çështja e imunitetit të trajtohet në respekt frymës kushtetutës dhe në funksion të heqjes apo kufizimit ti pa dyshim, por jo duke nxjerr syt për të vënë vetulla, por duke hapur një debat më të gjerë sa debati që mund të bëjmë palët në parlament, për një ndërhyrje kushtetuese në dobi të rritjes së pavarësisë së sistemit drejtësisë dhe të forcimit luftës kundër korrupsionit. Se nuk mund na bindë dot askush që për të forcuar luftën kundër korrupsionit, na u dashka një arnim shpejt e shpejt qorazi i kushtetutës Republikës së Shqipërisë. Jo, për të forcuar luftën kundër korrupsionit, na duhen gjykata të pavarura. Na duhen gjykata cilat, sidomos në shkallët e tyre të larta, gjykata lartë, gjykata kushtetuese, të përfaqësojnë vullnetin kushtetues të parlamentit si i tërë dhe jo thjesht vullnetin e një partie e cila e ka kthyer këshillin e ministrave në këshill miliarderësh. Ai është këshilli miliarderëve. Dhe ajo që ka në dalon ne, vimësisht me palën në pushtet, është e Saliu di vetëm të arnoj dhe të saldoj kuturu. Pasi kur s'ka pasur një vizion për shtetin modern, europian, që u duhet shqiptarve. Por ka pasur qysh kryetarës vetëm një mision, ta kthej shtetin në vegël të pushtetit. Ndërsa ne din të projektojmë dhe të ndërtojmë, sepse e kemi këtë vizion, dhe mbi këtë vizion kemi dhe këtë qëndrim lidhur me çështjen e imunitetit. Si një çështje që në asnjë mënyrë s'duhet parë krejt e shkputur nga çështja e reformës kushtetuese në drejtësi. Sigurisht që ky është qëndrimi ynë, i cili nuk diktohet nga asnjë konjunkturë, por buron nga një qëndrim i kahershëm për atë çka duhet bërë
bashkarisht që të kemi një reformë reale në sistemin e drejtësisë. Ky është një qëndrim i bazuar edhe tek çka kemi lexuar me shumë vëmendje dhe kemi analizuar me shumë përgjegjshmëri në raportet e progresit Bashkimit Evropian dhe në të gjitha ato çka thuen apo rekomandohen lidhur me forcimin e sistemit drejtësisë, rritjen e pavarësisë së gjyqësorit, efikasitetin luftën kundër korrupsionit dhe padyshim çlirimin e sistemit drejtësisë nga kthetrat që po ja marrin përfundimisht frymën, kthetrat e këshillit miliarderëve në qeveri. Dua që gjithë shqiptarët ta kuptojnë se ajo çka kryeministri propagandon për ditë është vetëm një lojë. Dhe se në këtë grup parlamentar nuk ka asnjë deputet vetëm, asnjë deputet vetme që ka ndonjë interes vetjak për të mbajtur imunitetin. Nuk kemi asnjë imunitet ne, fare. Jemi krejtësisht pa asnjë imunitet. E kemi dëshmuar me fakte dhe me veprime konkrete, siç përmenda rastin më të fundit. Dhe duke e mbyllur, dua të them edhe diçka tjetër që e konsideroj shumë të rëndësishme. Në mënyrë të përsëritur, kryeministri si mishrim i kulturës që ka në fakt, që nuk është kultura e këtij sistemi të lirë dhe demokratik, ku ne përpiqemi të ndërtojmë një shtet të gjithë shqiptarëve, sulmon, përgojon, përshtyn mbi një pjesë të grupit të deputetëve, të cilët vinë nga sipërmarrja. Duke krijuar një perceptim, apo duke munduar ta krijojë një perceptim, se këtu bëhet fjalë për një grup miliarderësh që pas kanë interesa të errta që i mbrojnë nëpërmjet imunitetit. E vërteta është se këta deputet, të cilët janë ofruar si përfaqësues të komuniteteve ku kanë marrë edhe votat, vinë nga sipërmarrja, po vinë nga ajo pjesë e sipërmarrjes që nuk është bërë e suksesshme fal lidhjeve me këshillin e miliarderëve të qeverisë. Dhe në këto vite në opozitë, ne të gjithë u detyrohemi respekt, sepse për faktin se janë përfaqësues të sipërmarrjes, kanë qenë detyruar të përballen me arbitraritetin, presionin, shantazhin e këshillit miliarderëve në qeveri. Dhe ky është një presion dhe një shantazh i shprehur jo vetëm në format e zakonshme që presionet e shantazhit u bëhen të tjerëve në administratë apo gjet, po i shprehur edhe në kosto për sipërmarrjet e tyre. Kosto të rënda, të cilat këta deputet kanë marrë përsipër ti paguajnë, sepse janë besnik të mandatit tyre dhe të bindjeve për cilat janë sot përfaqësues bashkë me gjithë tjerët të Partisë Socialiste. Nuk është absolutisht turp të jesh sipërmarrës në këtë sistem. Është turp të jesh politikan që politikën e bën sipërmarrja. Nuk është as pak turp, përkundrazi. Është sukses që në këtë sistem të merresh me sipërmarrje dhe nga sipërmarrje të merresh me politikë. Po është turp që ta përdorësh këtë sistem që nëpërmjet politikës ndërtosh sipërmarrje dhe që vetë qeverinë e vendit ta bësh një kompani për biznes. Ky është turp. Dhe ky është ndryshimi i madh mes atyre që paturpsisht në vend se ti respektoj dhe ti mbroj në interesat e tyre si të gjithë sipërmarrësit e këtij vendi, kryeministri i anatemon dhe i përgojon dhe atyre që sot janë miliarder, jo sepse e kanë ngritur suksesin e tyre mbi sipërmarrjen, por sepse
e kanë kthyer Këshillin e Ministrave të Republikës së Shqipërisë në një sipërmarrje që fiton duke i faturuar Shqipërisë mos suksesin në gjitha fushat. Nëse Shqipëria s'ka sukses në ekonomi, s'ka sukses në financa, s'ka sukses në reforma, kjo vjen sepse është suksesi i Këshillit miliarderëve në qeveri që e kushzon suksesin në gjitha fushat e jetës shoqërore dhe individuale jashtë lidhjeve me atë klientel dhe me atë këshill. Së fundmi, duke i falenderuar gjithë për vëmendjen, unë dua ta mbyll me këtë fjali. Patjetër ta heqim apo ta komunizojmë imunitetin, por askush të mos pres dhe të mos mendoj se Partia Socialiste do ndërhyrë në kushtetut me nxitimin që ndërhyri 4 vjet më parë. Në asnjë mënyrë jo, ne jemi të bindur se gjithmonë do bëjmë gabime, por ama, ajo që e dallon një forcë të pjekur nga një forcë aventurash, është se bën gjithmonë gabime të reja, nuk bën gabime të përsëritura. Faleminderit.